10 ditët e bekuara të Dhulhixhes. Mundësia e jetës. Me emrin e Allahut Mëshiruesit Mëshirbërësit. Në jetën e çdo njeriu vijnë mundësi që nuk përsëriten. Ditët që kalojnë shpejt, por që mund të ndryshojnë fatin ton në botën tjetër. Në mesin e këtyre ditëve të veçanta qëndrojnë 10 ditët e para të muajit Dhulhixhe. Ditë që Allahu i ka madhëruar, i ka ngritur mbi të gjitha ditët e tjera të vitit. Këto nuk janë thjesht ditë kalendarike, janë ditë të mëshirës, faljes, adhurimit dhe afrimit me Allahun. Allahu betohet në këto ditë në Kur'an. Wal fajr wa layalin ashr. Pashagimin dhe 10 netët. Fajr 1-2. Sipas shumë dietarëve të tefsirit, këto 10 net janë pikërisht 10 ditët e Dhulhixhes, kur Allahu betohet për diçka. Kjo tregon madhështinë dhe rëndësinë e saj. Madhështia dhe ditëve të Dhulhixhes. Pejgamberi Muhammed a.s. ka thënë: nuk ka ditë në cilën veprat e mira janë më të dashura tek Allahu se këto 10 ditë. Shokët e pejgamberit pyetën: as përpjekja në rrugën e Allahut? Ai u përgjigj: edhe përpjekja në rrugë të Allahut, përveç një njeriu që del me jetën dhe pasurinë e tij dhe nuk kthehet me asgjë. Ky hadith na tregon një të vërtetë të madhe. Veprat e vogla në këto ditë mund të jenë më të vlefshme se veprat e mëdha në ditët e tjera. Në këto 10 ditë çdo tesbih, subhanallah, tahmid, alhamdulillah, tahlil, la ilaha illallah, takbir, Allahu akbar, ka peshë të madhe tek Allahu. Çfarë i bën këto ditë kaq të veçanta? Dietarët kanë përmendur disa arsye se këto ditë janë më të mira se të tjerat. Me to mblidhen adhurime të mëdha. Në këto 10 ditë ndodhet namazi, agjerimi, sadakaja, haxhi, kurbani. Nuk ka periudhë tjetër në vit ku bashkohen kaq shumë ibadete. Përfshihet dita e Arafatit. Pejgamberi alayhis salam ka thënë: agjerimi i ditës së Arafatit shlyn mëkatet e vitit të kaluar dhe të vitit të ardhshëm. Transmeton Muslimi. Dita e Arafatit është dita më e madhe vitit për falje mëkatesh. Në atë ditë miliona haxhilerë qëndrojnë në Arafat duke bërë dua. Pejgamberi alayhis salam ka thënë: nuk ka ditë në cilën Allahu liron më shumë robër nga zjarri se dita e Arafatit. Si ti kalojmë këto ditë? Këto ditë janë një dhuratë e përkohshme dhe çdo dhuratë ka kohë skadimi. Pyetja nuk është çfarë janë këto ditë, por çfarë po bëj unë këto ditë. Ja disa vepra të thjeshta, por me shpërblim të madh. Pendimi i sinqert. Allahu thot: pendohuni të gjithë tek Allahu o besimtar që të shpëtoni. Surja Nur 31. Këto ditë janë mundësia më e mirë për të pastruar zemrën. Dhikri i vazhdueshëm. Pejgamberi alayhis salam ka thënë: nuk ka ditë më të madhe tek Allahu dhe më të dashur për të se sa këto 10 ditë. Prandaj shtoni në to tehlil, tekbir dhe tahmid. Transmeton Imam Ahmedi. Shembull: la ilaha illallah, ka zot tjetër veç Allahut, Allahu akbar, Zoti është më i madhi, elhamdulillah, falënderimi takon Zotit, subhanallahu, i lavdëruar është Zoti. Agjerimi. Në këto ditë, veçanërisht ditët e para dhe ditët e Arafatit, për jo haxhilerët është shumë i shpërblyer. Sadakaja. Edhe një ndihmë e vogël mund të bëjë shkak për mëshirë të madhe. Pejgamberi alayhis salam ka thënë: sadakaja nuk e pakson pasurinë, ajo vetëm se shton. Transmeton Muslim. Namazi dhe Kurani. Këto ditë janë kohë ideale për namaz me përkushtim, lexim të Kuranit, kuptim të ajeteve. Allahu thotë: në vërtetë Kurani uzon drejt asaj që është më e drejta. Isra ajeti 9. Mesazhi i fundit. Mos i humb këto ditë. Çdo njeri i pret një mundësi të re, të ndryshuar jetën, për të filluar nga e para, për të afruar me Allahun, por ndoshta kjo është ajo mundësi. Pejgamberi alayhis salam ka thënë: shfrytëzo 5 gjëra para 5 të tjera. Jetën tënde para vdekjes. Transmeton Hakimi dhe të tjerë. 10 ditët e Dhulhixhes janë një thesar i fshehur në kalendar. Nuk kanë zhurmë, nuk kanë reklam, por kanë vlerë të pafundme tek Allahu fuqiplot. O njeri, nëse do ta ndryshosh jetën tënde, nëse do falje, nëse do mëshirë, nëse do një fillim të ri, atëherë mos i le këto ditë të kalojnë si çdo ditë tjetër, sepse ndoshta kjo është mundësia jote që Allahu ta shkruajë emrin tënd në mesin e të falurve. Allahu na bëft prej atyre që i shfrytëzojnë këto ditë, i kalojnë në ibadete, në vepra të mira dhe na bashkoft me të mirët në xhenet. Shpërndajeni këtë video, bëni subscribe kanalin dhe mundsojeni dhe të tjerëve të fitojnë nga ky mesazh.